Bazat ushtarake dhe personeli amerikan rreth Europës janë në gjendje të shtuar alarmi, pasi informacionet e inteligjencës paralajmërojnë për një sulm të mundshëm terrorist që synon objektet ose personelin. Një zyrtar amerikan i mbrojtjes konfirmoi për zërin e Amerikës se bazat ushtarake në të gjithë komandën europiane të Shteteve të Bashkuara janë paralajmëruar për një sulm të mundshëm. Ai tha se ushtria po ndërmerr hapa shtesë për të siguruar vigjilencën, si gjatë aktiviteteve të punës, ashtu edhe atyre personale. Një deklaratë e publikuar të hënën nga Komanda Europiane e SBA-s tregon se masat e shtuara të sigurisë janë rezultat e një kombinimi faktorësh. Rritja e gatishmërisë nuk lidhet me një kërcënim të vetëm, por nga shqetësimi ngritur nga një mori arsye është kombinuara si ngjarje të mëdha, duke përfshirë kampionatin evropian të futbollit, lojrat olimpike së bashku, me një kërcënim në rritje të sulmeve të mundshme nga individ të këqinj kundër objektivave të ndryshëm jo ushtarak në Evropë. Një raport i publikuar muajin e kaluar nga kompania e sigurisë kibernetike Recorded Future paralajmëroi se pavarësisht rrezikut të lartë të sulmeve kibernetike, kërcënimi më i madh për lojrat olimpike të Parisit mbetet mundësia e sulmeve terroriste. Autoritetet franceze kanë parandaluar deri më tani të paktën dy komplote terroriste. Në njërin nga rastet, i dyshuari 18 vjeçar u akuzua për komplot për të kryer një sulm në emër të Shtetit Islamik në një prej stadiumeve që do të përdoret për garat olimpike. Zyrtarët e lartë amerikan të antiterrorizmit kanë pranuar gjithashtu se organizata terroriste e Shtetit Islamik i ka shtuar aktivitetet gjatë muajve të fundit. Pjesa më e madhe e shqetësimit është përshëndruar në degën afgane të grupit të njohur si ISIS Khorasan.